بسم الله الرحمن الرحيم. Në fillim nuk mund të kaloj pa e përmendur ose pa i ndarë me ju emocionet e mia që në moment kur kam marrur lajmin se duhet të jem pjesë e këtij 25 vjetori, ndoshta shumë subjektive, por dëshiroja ta lidh me vetveten. Në Ramazanin e vitit 1992, me një grup studentësh nga Fakulteti Teologjik i Sarajevës, kam qenë në Shqipëri dhe kam qenë për Ramazan në Berat, që kam kaluar shumë bukur, kemi pas një respekt shumë të veçantë, edhe nga i ndjeri merhumi Hafiz Sabri Koçi, por edhe nga muftiu i Beratit, Qeramudin Efendi Durdia, dhe shumë e shumë të tjerë. Prandaj, kur kam filluar që të shkruaj këtë kumtes timen modesten, jam përndjekur dhe shoqëruar nga këto emocione, që janë pa dyshim shumë të lezetshme dhe të shishme. Unë kam bërë një shkrim të gjatë, por do mundohem të jem shumë i shkurtër. Pas rënimit të regjimit totalitar, fillojnë të rilindin vlerat kombëtare e fetare që kanë qenë të ndaluara gati një çerek shekulli. Në këtë periudhë rilindte edhe periodiku Islam i titulluar Drita Islame, për të cilën unë mendoj se kuptimisht është vazhdimësi e periodikeve që botoheshin në botën shqiptare para ndalimit të fesë, si Zani i Lartë, Kultura Islame, Njeriu e të tjerë. Drita Islame ka një bardhë të rëndë që të edukoj, që është edukimi brezit të ri me fe, e cila, pra feja e cila ka potencial të ndikoj pozitivisht, aqë sa ka potencial të ndikoj pozitivisht, ajo ka po aqë potencial të ndikoj edhe negativisht. Ajo sa mund t'i bëj mirë njeriut, po aqë mund t'i bëj edhe keq ati. Ajo sa mund të krijoj paqë në një vend, mund të jetë shkak edhe për luftë. Luftat në Ballkan midis serbëve dhe bosnjakëve, midis serbëve e shqiptarëve, midis shqiptarëve dhe maqedonësve, midis serbëve e kroatëve, midis grekëve e shqiptarëve, sa mund të jenë me përmasa nacionale, po aq janë edhe me përmasa fetare. Qoftë jetë ajo në mënyrë direkte ose indirekte, si motivuese e luftës apo si mbështetëse e saj. E gjithë kjo, për mendimin tim, varet nga mënyra e përdorimit të fesë, mënyra e trajtimit të saj. Pra ai që e beson dhe praktikon fen, varet se si e përdor atë. Kurse ai që duhet të jep një vendim ose të marrë një qëndrim dhe fes, varet se në çfarë e thanash dhe me çfarë bindje e ka bërë atë, ose se sa serioz është ai në qëndrimin e tij. Prandaj, për mendimin tim, periodiku Drita Islame ka luajtur rol shumë të rëndësishëm në drejt prezentimin dhe në drejt interpretimin e fes islame, e cila është kundër dhunës, vrasjes, keq përdorimit të fes, keq trajtimit të tjetrit e tjerë. U për këtë, feja është një koncept që zhvillohet brenda kornizave të shpallës hynore dhe përcjelljes pejgamberiane. Tradita konstituive e islamit, e njëkohësisht edhe e feve të tjera qellore, e quan fen dhurat jashtëzakonshme hynore, dobi prurëse dhe liridhënëse. Feja është një sistem hynor i cili njerëzve të arsyeshëm, e cila njerëzve të arsyeshëm u mundëson ti ka hëzojnë ndjenjat e tyre të bëjnë vepra të mira. U për këtë, Drita Islame, edhe pse në fillim përbëhej prej disa faqeve dhe disa shkrimeve, ajo simbolikisht përfaqësonte zërin e fesë. Duke nisur nga kjo, mund të themi se Drita Islame e viteve 90 të shekullit kaluar ka qenë zëri i parë zyrtar i shkruar për shqiptarët muslimanë të Shqipërisë pas shkatrimit të sistemit totalitar komunist. Ajo u ka dhënë mundësi njerëzve të edukuar fetarisht më herët, të cilët kanë arritur të mbijetojnë në sistemin komunist, që të shprehin mendimet e tyre fetare lirshëm dhe të njëjtat të akumtojnë të tjerëve, pasuesve të tyre. Ajo e ka mbrojtur dimensionin sunit dhe hanefit fetar të fes islame, dimension ky që në Shqipërinë para komuniste ka qenë dominant. Ajo ka qenë diga e parë që shqiptarët i ka mbrojtur nga ndikimet e fraksioneve të ndryshme të botës islame. Dhe në fund,
dua të theksoj se periodikët islam, konkretisht, Drita Islame, duhet të mundsoj që të gjithë institucionet relevante në vend dhe më gjërë të kuptojnë peshën e fesë, pasi për fen duhet të mendojnë të gjitha instancat shoqërore e shtetërore në vend. Këtu nuk mendoj se të gjithë duhet pa tjetët besojnë, besime është çështje individuale, por që ta shfridezojnë fen pozitivisht, që ajo të jetë në shërbim të shoqërisë, ajo duhet të trajtuar si shumë serioze e jo si diçka me cilin merë njerëzit e prapambetur, naiv, primitiv e të pashkolluar. Pasi ky lloj mendimi, sipas meje është një rezultat i një qasje shumë naive dhe ignorante ndaj fesë, dhe si rezultat i kësaj, ajo mund të del prej kontrole, jo pse feja është diç e keqe, por sepse feja është diç e madhe dhe nuk mund të mbahet e mbyllur. Shtetet në Ballkan nuk duhet që fen të shfrytëzojnë për qëllimet e tyre politike, por ata duhet të investojnë në këtë drejtim në mënyrë të barabartë. Vetëm në këtë formë krijohen stabilitet në vend. Në të kundërtën, komunitetet fetare, edhe kur heshtin dhe padrejtësi shtetërore, është rrezik në thojza, e jo më të bëjnë ndonjë veprim në këtë drejtim. Vetëm në këtë formë ka mundësi që të ruhen shoqëria nga paraqitja e grupeve radikale dhe shqetësuese për mesin tonë. E lutë Allahun që Dritën Islame t'i jap jetë të gjatë, të gjithë atyre që kanë kontribuar t'i shpërblej dhe atyre që kontribojnë që mundësoj një jetë të gjatë dhe të lumtur. Faleminderit.